Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion. Do t'ju prezantoj sot me njëri i cili më zgjoj shumë kuriozitet. Më shkrua në fakt dhe më thanë që është një djalë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është prokuror, është avokat, është një shqiptar fantastik, duhet ta njohësh. Me njëherë stafi shkroi, ai ishte i gatshëm, por për një problem interneti, nuk e di çfarë ndodhi. Zoti Renis Nusha i tha më mirë në studio në Shqipëri kur të vi në verë. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se gjeta. Por studioja jonë është shumë afër me shtëpinë që ka lënë dikur Renisi në Tiranë. Ku ishte shtëpia juaj fiks? Unë shtëpinë e kam pasur më këtu ke përballë ka ato dy kaçet e vjetra të përballë stadionit Dinamo. Më ke studio skulptorëve. Studio skulptorëve. Edhe kjo ishte edhe interesante se mezi po gjeja rrugën tani dhe ajo është gjëja më e bukur të gjitha që hopa ke lagje ime. Ai shumë zhvillim ka pasur këtu sa që ishte vërtet interesante. Edhe kur s'po gjeja pasaj tani thash, po si do e bëj këtë telefonat dhe i them nga humba rrugën e shtëpisë. Mos e humb shikuar rrugën e shtëpisë. Kjo është. Ne prandaj bëjmë këtë intervistë. Mos u mbasim me rrugën e shtëpisë. Ti jemi bashkë në komunikim, edhe diçka tjetër pëlqeu që e the ishte e bukur, i thash, këtu e ke edhe shtëpinë edhe baltën mbas teje. Po, është vërtet ajo. Por si kësaj radhe mund të flas për kësaj radhe se flas me experience, gjasim me baltën që kam lënë unë, këtu s'ka bën fare, s'ka ka mbaruar edhe pluri, kjo rastësisht më kishte marrë malli për çik plur me të drejtën, po s'po gjej dot. Kemi ndryshuar ne. Te masa. Renisi është, ja kështu ma shpjeguan mua, intervistoi patjetër Renisin, jo vetëm se ka një karrierë fantastike në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po sepse është një djalë që duhet ta njohësh për pozitivitetin dhe për çfarë ai përcjell dhe prandaj u ndoja. Por Renis Nushaj vjen tani nga, domethënë jo nga shtëpia. Ju s'keni më shtëpinë në Tiranë? I keni lënë të gjitha? Në fakt prindë kanë një shtëpi diku këtu. Është shtëpi që kam marrë, si thoshë, kanë ndërtuar mbasi kam ikur unë. Kështu që mos nuk më dihet si shtëpia ime dhe s'kam shkelë ndonjëherë aty. E kam më kollaj frikë këto vende tu afër shtëpisë time sesa të shkoj ke ajo shtëpi që kanë ata, po e kanë një far baze. Nga Shqipëria i kot kur? Unë kam ikur në 1997. Vetëm. Mbarova, unë isha në vit 3, mbarova 3 vite e shkollës mesme ke Petronini. Dhe pastaj vajta në shkova në Amerikë, mbarova vitin e 4 shkollës mesme dhe vazhdova universitetin. Prindit kishin frikë për jetën tënde? Po, si, a ka përshtypjen se ai momenti historik i Shqipërisë në 97-ën, ku ato vendime që prindë shqiptarë do i merrnin kurr, as më para, as më mbrapa, u bën më të arritshme nga ana mendore e tyre. Edhe me atë dëshirën se duash për të reaguar nga situata e vështirë që ishin në momentin vend, morë vendimin edhe thjesht, edhe unë si gjithë normalisht, si gjithë rritë shqiptarë në atë moment doja që thjesht ikja, sepse ishe u bë një, ishe një histeri kolektive që u bë në atë moment, dhe kishtë arsye pëse mba se po. Edhe unë doja të ishe, kështu që u bashkuan të dy ato dëshirat, edhe dëshira ime për tikur, si dhe për të përvojt diçka tjetër, dëshira e prindërve për sigurie për gjithçka, për çdo aspekt tjetër të jetës që ishte pozitiv, kështu që lëviza shkova në Amerikë, mbarova shkollën e mesme atje. Në shkollën e mesme në Amerikë, vetëm kishit njerëz atje? Vetëm, jo, u vajta si exchange student, vajta në mbarova thjesht në ishën ditë me një familje amerikane atë vitin e parë. Pas vitit parë, Lëviza shkova me miqtë e mi, Lëvizën bashkë, ishim tre shokë që ishim nga Tirana. I këtë bashkë? Le kemi ikur në momente ndryshme brenda për brenda 97-s, në shtete ndryshme gjatë Amerikës, por pastaj në fund fare mblodhen gjithë në Michigan dhe Detroit, që të tre. U gjetët. U gjetët me njëri tjetrin. Po edhe ishin shokët e fëmijërisë. Edhe dan edhe pak a shumë njëri të tre, dy nga ne jemi prapë një ditë vend me një nga ata biles, me një nga shokët e mi Andin, me atë kam ardhur me pushime me Andin edhe me familjen e tij dhe familjen time. Ndërsa shoku i tij pastaj është në Kaliforni me atë, dan jemi në lidhje, do të mos po është pak larg. E po mirë, paske marr fëmijërinë me vetat. Po, është vërtet, fëmijërinë tani edhe baltë, që vështirë jemi. Tani edhe baltë. Si vazhdoi pastaj në Amerikë? Po, unë mbasi mbarova shkollën e mesme, fillova universitetin. Në universitetin shkova, jetoj në Michigan, në Detroit, aty kam jetuar gjithë ditë kohës. Dhe aty vazhdova studimet e bëra për histori dhe shkenca politike. Ajo është shkolla 4 vjeçare. Mbas asaj... Më falë, që ta kuptoj, është publik, gjithë shka shkolla... Universitetet, po. Universitetet publike. Publike, po. Universitetet publik. Mbas asaj, unë kisha një vit ku bëra një punova në Senatin Amerikan për një nga senatorët të antë shtetit tonë. Si asistim? Po, punoj si asistent atje. Punova për një vit edhe mbas atij një viti që isha në Washington DC, u ktheva prapë në Michigan dhe vazhdova juridikun, se juridikun ne kemi, mos e bëjmë në Shqipëri, kemi pak ndryshe, është shkollë universitare, është në drejt universiteti. Atje keni është pas universitare, duhet të mbarosh një 4 vjeçar universitet, të marrësh një diplomë, çfarë do lloj, para se të shkosh për që të bësh juridikun që është doktorat. Kështu që vazhdova atë 3 vjeçar, mbarova tani u bën 15 ditë më parë, mbarova shkollën juridikën, fillova punë si avokat, kam filluar si avokat që atëherë. Dhe ju filluat me njërë, u punësuat, më filluat punën mbas shkollës si avokat. Po, po, po. Në, përsëri në Detroit. Në Detroit, në zonën tonë, po aty.
Në çfarë zona? Në aty në zonën tonë. Detroit është një çik interesante se Detroit kur flasim për Detroit flasim për qytetin. Dhe qyteti vet është pjesë e një zone që janë si thua, tre bashki si puna e Tiranës, janë 3 milion njerëz rreth për qark. Më fal, e di pse pyeta pse ku në Detroit, sepse gjithmonë shqiptarët janë në Detroit, shqiptarët janë, dhe unë s'e kam kuptuar këtë vendosjen si të ngulmimeve shqiptare atje, një lloj. Nuk ke faj, është gjë më e çuditshme në botë. Është komplet jashtë gjithë normave shqiptare dhe botë kuptimit ton, sepse dhe neve këtu lëm një klim fantastike, edhe pse ne po shkrimi tani nga djeshë sot. Po shkrimi tani, është faji im që s'kam një kondicionim pa zhurmë dhe e mbyll. Dhe ne shkrim. Jo. Duke? Po shkrim. Po s'osh me atë klim që ne paguajmë tani dhe paguajmë qipet e kohës që vim që ta shijojmë nga jashtë këtu, atë klim atje se gjejmë asnjëherë. Aty është një zonë skandaloze kur vjen puna për klimën. Megjithatë, si zonë arsye që i ka sjell jo thjesht neve, po të gjithë ato njerëzit aty në këtë pak në këtë 100 vite të fundit ka qenë industria, sepse ka industri të industria makinave, detyrimisht shqiptarët e parë që kanë ardhur vite më parë, kanë ardhur prej asaj. Dhe pastaj gjithë sjellin njëri tjetrin. Edhe ne kur vajtëm unë dhe miqtë mi kur vajtëm në Michigan, vajtëm sepse një nga shokët e mi kishte familje aty, kishte kushërim të tash. Kështu që ishte bërë një farë lidhje familjare edhe pse s'është ndëjtën me ata, me thonë ndëjtën, po prapë bëm një farë lidhje. E pra është ideja që janë ata aty dhe vetë e ti, është e bukur, të kërkojnë ndjesë për këtë vapë, në? Po, po s'ki për akë të kundra, zi. Kemi parë dhe më kejtë. Kemi parë. Kemi parë në të shtatën, e? Da, vam. Jo vapën në të njëtë të treshtë. Shio, u gushtë në të shtatën, s'ke përësë shë. Kemi parë dhe vapën edhe në të shtatën, bashkë. Ua, kur këthesh në kokë, të mendojnë dhe njerë, si ka mundësi, ne që pamë në të shtatën, dhe ikim 2023-shin, unë nuk e di, s'ditja përgjigje, po do flasim rrugës, tani duhet flasë edhe për ty, sepse nuk kuptova avokat dhe prokuror, nuk po e kuptoja. Aty, në shtetin tonë dhe në rëndom për gjatë Amerikës, të qeverisin lokale nga njëherë në mënd që ta bëjmë punën e mbrojtjen e tyre në qytetet dhe përbjet avokatit, në që të kenë avokat të tyre, si që kemi në avokatet tanë shtetëror që i mërën punë shteti, e japin ato, si një farmërë e japin si me koncesion, është një, e japin kompanive private, dhe bëhen paka shumë e tendera, nuk është një koncept shumë dyshe nga jo. Edhe kompanija, zyra ime avokatis, ka një nga qytetet tona, ka mbron, i bëjmë mbrojtje ligjore, dhe bëhet gjithë aspektet civile të problemet civile që ka qyteti, plus pasaj detyrimisht edhe gjithë aspektet kriminale, që ne kujnë jemi prokurorët e qytetet, dhe ndjekim gjithë krimet që ka qyteti. Që që bëjmë gjithë, ajo në angazhon, me thonë drejtëm, kemi unë kur dola në fillim fare kam bërë, thjesht kam qenë avokat me fillim zyra jonë, ishë në zhvillim e sipër edhe mereshim me... Qëfar zyra është? Zyra jonë i bërë, paka shumë i mbulon gjitha problemet që na ofron komuniteti shqiptarë në Michigan. A, zyrë shqiptarë, në vjerë... Je ti që e ke këtë? Zyra është e imi. Tani ne jemi total jemi 12 avokat, po zyra është e imi. Në fillim fare, kur ka filluar, normalisht kam filluar, kam qenë vetëm unë, nuk ka pas tjerë. Por, me kalimin e kohës, normalisht jemi shtuar, kemi pasur, kemi stafin që ndimon, është diçka që ka një farë, kemi aqë aktivitet sa i sufikon prezencën e 12 avokatëve minimalisht. Po në basën e 8 vitet e fundit, filluam këtë punën e prokuroris, plus ndihmës që i bëjmë qytetin lidhje me aspektet civile gjithë shkaja. Vinë vetëm shqiptar apo jo? Jo, normalisht. Puna kryesore që bëjë unë sot, një farë mënyrë është e dedikuar në drejt qytetit. Por shqiptar, duke që unë jam shqiptar, detyrimisht vinë, sepse gjenë vetën, kanë afsin të komunikojnë shqip, një farë mënyrë dhe shpjegimi që do jepja unë një situate, do i përshtati shumë botë kuptimit të një emigranti shqiptar në zonën tonë, ku dhe gjithdo avokatit tjetër. Një lojt dhe shpjegojnë, një problem ligjor, një lojt dhe shpjegojnë gjithdo avokat paka shumë. Po, a i ndjen më rehat me neve dhe detyrimisht edhe praktika jonë dashur pa dashur reflekton problemet e komunitetit. Atëre komuniteti bie ka shumë punë, përsa të ke 12 avokatë të tjerë. Ajo është më shpjegu pak punë të komuniteti. Ajo është, putje shumë e vëtë, ajo është interesante. A unë e mendoj shpesh atë, sepse realisht ajo është 100% e vërtet, ti ke shumë drejtë. Por nga nga tjetër, unë e shikojnë në kontekstin e gjithë zonës tonë, dhe nuk, në një farë pike, mendoj që neve nuk kërse për shumë krye, kemi më shumë probleme nga tjerët për kundrazi, nuk kërse krye më shumë krime, kemi më shumë gjygje më të tash për kundrazi. Thjesht jemi në proporcion të drejt për drejt, ashtu si kurse gjitha komunitet tjetër atje. Ndryshimi është që unë merë më shqiptarët, edhe ndryshimi tjetër pasaj është që nga i herë, duke që nëse merësh vetëm me një grupë, me atë grupin të ndetnik,
të duket sikur neve kryejmë më shumë probleme, neve kemi më shumë hallë, neve. Realiteti është një proporcionet janë të drejtë për drejta. Dhe thjesht ka një avokat kinez atje për shkak që ha dy jam me kinez të vet. Ha dy jam me kinez të vet. Kështu është puna dhe me lajmet. Unë për shembull zgjohem në mëngjes edhe të thon mos e hap celularin, po unë atë do hap atjetër direkt. Vrau kunatin, vrau Gabi Mirsh, qelloj këtë plagosi këtë. Edhe fillon dita thua këtu po bëhet nami. Absolutisht. Nami bëhet kudo. Ti shoh lezon lajmet e tua. Dhe ky është gjithë problemi. Ti ke aq të drejtë sa se ke den. Aty ke neve. Në qoftë se do të filloni lajmet, një lloj siç fillojnë lajmet këtu sepse atë kam pëlqen dhe unë duke bërë atje kur jam tani që jam në pushime. Po të fillojnë lajmet ashtu vra ky vraj, aty s'do mbaro se kishte vend për asnjë lajm tjetër. Kështu që aty kanë bërë një zgjidhje elegante që thjesht nuk japin fare ato. Vetëm gjërat që janë sensacionaliste, që kanë një farë sensacionin vetvete, vetëm ato dalin lajme. Përkundrazi që të bësh atë për gjithë, jo Amerikën, jo që bëhet fjalë, po gjithë vetëm zonën tonë. Ne po flasim siç thash, ato bashkitë tona janë 3 milion njerëz total. Thjesht qyteti Detroit i bie që të flasësh vetëm për krimet që ndodhen aty ditë për ditë, është do ishte pamundur për lajmin. Vërtet nuk do kjo gjë, se fare nuk i kushton rëndësi ai, gazeta domethënë nuk e ka. Vetëm sensacionalisë. Jo gazetat jo jer, harroje fare. Aty do të ndodhë tresh gazetat. Tamam. Tamam. E kuptoj. E po ne jemi gjithë tresh, ky është problemi. Jo, jo është vërtet. Dhe dikush është më e keqja që unë nëse refuzoj ta bëj këtë gjë, s'më lezon njëri. Dhe përfundoi pastaj se po tani vërë këtë vrasjen, edhe pse shumë veta më shkruajnë se mos kanë jashtë Rudina, ky është një lajm lokal. Nëse vrau dikon në Vlorë, pse do ta vësh ti? Ti po më drejtohesh mua si audiencë, nuk dua ta di. Nuk dua mos të thuaj, por ky është një problem i madh që duhet ta zgjidhim duke marrë eksperiencë. Po kjo është e bukur, për shkak se thua ju si ekziston një rendi të parë. Po s'ka se si, do të thotë. Ai do vrasë, s'ka të detrohet që në Vlor. Pse e detajon, pse e shpjegon? Edhe në gjithmonë përqindja duken është ajo që tha të ju më parë që do është duke sigurisht është diçka do ndodhi gjëra më dora, sigurisht gjithë u shkryje gjithë vendin me vrasje. Po realiteti është prapë, do të shikosh përqindjet. Përqindjet janë të vogla. Ashtu edhe njëta gjë siç kam parë, përqindjet janë të vogla të krimeve që përshëndetin me shqiptarët atje. Përqindjet janë të vogla të ankesave ligjore civile më të tash. Pa, është thjesht ne merrim ato, i kushtojmë vëmendjen e pa na duket sikur janë të rënda. Por realiteti është përqindje shumë të ulta. Po çfarë lloj problemesh kanë më shumë shqiptarët aty? Me thënë drejtën, nga gjithë, shiko, kryesoret që kemi ndarë në zyrën time, merrem me kriminalet, ka probleme kriminale, pasaj janë problemet e këtyre bizneset vogla që janë problemet e kontratave edhe janë luftat që bëhet luftat civile nëpërmjet kontratave dhe treta fatkeqësisht janë divorcet. Divorcet. Po, edhe mbase me kalimin e viteve në një farë mënyrë nëse filloi më në fillim filloi me problemet e kontratave, me problemet kriminale në mënyrë në dozë maksimale. Në kalimin e viteve kanë filluar divorcet që janë rritur shumë. Janë rritur divorcet për arsye të tjera, domethënë. Për arsye të tjera. Mbase kjo është edhe thjesht reflektivi i praktikës time, unë flas gjithmonë është si puna e tyre doktorëve që për doktorët gjithë janë smur. Kështu që edhe mua për opinionin tim modest gjithë po ndahen. Nuk e bën namë zi, po. Unë rrethin tjetër për çfarë kam asnjë që ndash që diçka e vërtetë do të jetë diku në mes kam përshtypjen, kështu që mua më ndodh kjo nga që më kanë ikur dy gazetar duke sigurt gjithë po ikin. Tamam. Edhe vërtet njeriu duhet të ndajë opinione që të kuptojë që jo gjithë po ndahen, jo gjithë po ikin, jo gjithë janë palumtur, jo gjithë po vriten. Por të gjithë po flasin. Kjo është e rëndësishme, edhe po flasin në shqip. Kjo është e bukur. Domthonë divorcet janë shtuar. Gjithsesi, divorcet vijnë, domthonë ti kur vjen nga Shqipëria vjen me një ide tjetër, mendoj që atje rrethana të tjera diçka ndryshon tek familja. Absolutisht. Ditë të them këto domthonë edhe nuk e di nëse domthonë mënyra si jam rritur unë si më rritur ne më mirë them, apo thjesht në ajo në ignoranca me i të vogël shtypit që kisha unë nga që ka bajtur fëmijë në Amerikë. Por kur kam shkuar në juridik, kur shkova në juridik që don për studimet, atë klasën që kishin në lidhje me ligjin familjar, unë kam fjetur fare, sepse edhe pse e dija që do dilja në praktik vet, edhe do isha duke shërbyer, kisha një ide që okay, ky komunitet nuk kishte avokat në atë moment që kur dola unë, dhe kishte nevojë për dikë që të dilte për zot, sepse ato janë çështjeve që ka që komuniteti. Po kur edhe puna për çështje familjare, në opinionin tim modest tash, nuk do kem asnjë, do kem asnjë divorce. Kush ndal, s'kam gjuar ndonjëherë për shqiptar që bën divorce. Edhe unë jam marrë me gjumë me thënë drejtë, të gjithë klasën, e kisha klasën kështu. Por në fund fare kur dola, pastaj vetëm ato po merrem sot, kështu që janë interesante. Me ide tjetër. Absolutisht. Me idenë e shtëpisë kurite. Absolutisht. Dhe përfundon me idenë e vendit ku shko. Ndërkohë i martuar je? I martuar. Absolutisht.
Dhe pa perspektivë ndarjes, ndër njëri dhe dua. Nuk të ndalë. E pash, kur folim e në pash, që diçka nuk shkon dhe me njërë the që gruaja ime, ose nuk e dëgjova mirë, po më duket se tek e ka rregulluar në shpik të gjë, pra ishe kënaqësi për organizimin e saj. Absolutisht. Çfarë bën ajo? Shiro, unë jam personi, nuk jam as personi më i arritur brenda për brenda 4 mureve të shtëpisë time. Bashortja ime është inxhinier kimike dhe është profesore e University of Michigan, që është një nga ato 5 universitete më të mira që kemi neve atje nga ana tona, në gjithë Amerikën. Në shtetë po e popë në gjithë Amerikën. Kështu që ajo është, në Eranda është Tiranë, si të ashtu, është më fantasia më mirë zbët. Do e Eranda të ndaqë dhe lomë, pas s'ka të bërë. Eranda të përshëndesë. Kush Eranda është këtu besaj? Eranda është, jemi në Vlorë, tani, se ndam, jeshim dy javë e gjysën paka shumë këtu, erdhëm e përshime, një javë e bëm ndërmi, tani jemi ke një javë që dy të bëm, po jemi në Vlorë. Po në Vlorë, pëse është Eranda me origjinë? Jo, Eranda është, e ka, si do është jatën nga Lezhë, atë jemën e ka nga Elbasani, po të normalisht Tiranë, ndërsa, po në Vlorë, sepse unë jam me origjinë nga Vlorë, dhe familja më mas ka pas, kam kaluar gjithë ato vera dhe kam kaluar në Vlorë. Ne rrinim, ata ishë në shpinë e kishën për balkin o teatrit, ke Lev Salata. Ndërsa, edhe pasaj plajin, Matan Tunelit. Kujtë unë, që e një plajë atje, plajë e kingave, apo më bjenë gabim? Ka qenë plajë kretarit në para tunelit, në brapa asaj, pasaj ka qenë ke kalaj. Në shkonim brapa kalas. Në muke kalaj. Plajë kretarit, ka pasë të në kohë. E da të përrekuet, e forë dhe që të përrekuet, s'pa kap të syri. Ishe i plajë i parë që bën mu afër videove në 10, ose mund të qenë videove në 10, që bën mu para që ishe plajë i fundit para tunelit që mund të shikoje dhe vidat e udhëheqjes. Nuk e di se pash, aty është asegurara. Dhe është një det jashtëzakonshëm. Është perfekt. Madje një ora ime thot gjithmonë që ai është vendi më i bukur i gjithë jetës sime, dhe thot kur të ndroje, dua të më ndjekin të më hedhin atë vend, aty kam pas lumturi më të madhe. Të gjithë ata që kanë për plazhin në Vlorë, duke krahasojnë atë lumturi. Po tani në Vlorë nuk besoj se ja, ka ndryshuar, goxha që ka ndryshuar. Se si që ka pasë të ca emra çuditshëm, unë nuk i mbaj mend mirë, unë kam ikë fëmijë gjithashtu nga Vlora, nuk jam këthyër më pasë për pushime dhe i shumë, po ca emra kume, bova, qole, si shpërqolja. S'ka të shkallorë, dhe shkërë sa të shofë. Unë kur futëm atje, them, qole kume Airbnb, sepse është për rruga, dhe ata po jabën gjitha, s'ka më luft tani me zanin, tani ka luft për turizmi. Ja, ishte, Vlora është e mrekullueshme, këta shokët e mi që sola kësa radhe, se nërë të më vjetë gjithashtu, dhe kishim, unë kisha qënë 2005 në pardur, po, kisha ka, ndërsa Eranda, në nusja kishe qënë në 97, se dhe erë të një kësishme mua, fa. Kësë e më kur? Po, edhe ishte da. Ja, atër i një të dy për të pyetur, që në më shumë? Shumë, vërtet. Edhe, e forta ishte se ato bisetë bëni me njërë tjetër, edhe thoshe me që kur të shkoj, për vjetë, parë se të vinë i vjetë, edhe thoshe e randës, kur të shkosht të jathi do bërë si arbreshe, do raputë është dhe unë e prasë, se kësha që ka pardër. Po, kur vajtëm Vlorë, pasaj, ajo Vlorë, edhe unë i sisoa, edhe që do shkonim Vlorë, se zbënë edhe ashtu, ndam edhe kone dhe vjetë një javë ndërmi një javë Vlorë. Po Vlora është mërë të veçantë, dhe atë të jetim dënë edhe në njërës e shëkulluar, gjithë shka dënë është brënda për brënda gjithë parametrave të atyre të neve pushim dashës dhe ke përësish. Të juve pushim dashës dhe që thoni pas taj që ne do këthemi një ditë kur tjetë regulluar, kur tjetë regulluar. Pa kontributi! Po ne qërim këtu. Jo, gjithësësi, kontributi ju ajo shumë i mafë për në emigracion, ku është një pjesë e madhe e shqiptarve, e zemrës të këti vëndi, e financave të këti vëndi. Në fundit pa ata andej nuk mbahet këti vëndi. Janë njërës që gjithë punojnë, ma do mëndja, kur ju komunikojnë, njërës që vinë të kjo e punojnë, janë legal, apo kërkojnë edhe... Ka, komandën. Shqio, është interesante, në gjithdo javë, të pak të në 2 dherën 3 biseda që bëjë gjatë javës me individ që në takime të këzire ime, janë lidhje me dikër që ka ardhë me vizë dhe pyet, a ka një mundësi që të ri? Edhe ajo është interesant, ajo që është edhe trisht, ajo që në një farmë njërë. Se janë shtuar ata që? Te masë, edhe është fatë, tani, dikur si puna ime që fundi e fundit është emigrant, jeton emigracion, jeton diaspor, nuk mund të kthehet dhe thot brapa po pse po vinë gjithë të tjerë për kundërzi. Unë dashur pa dashur për shumë arsye, si personale, si profesionale, i mirë pres. Por, ez... Në fundi fundit punësh për punë, po... Por, është një ka i farë trishtimi, sepse fakt të regon që ka një farë problemi që i nëzit apo i ndjelë njerëzit që të vinë në base në kështë ekonomik, në base në kështë pakën si ka qaj ka emrin në fund farë. Qëfar thonë për shumë? Ti besoj të thonë, të flasë. Ja, është vërtet. Shiko, dhe një farë pike, aspektet ekonomikë kanë të bëjnë. Aspektet dhe
nga njëherë ku flasim për sigurinë e jetesës, flasim për sigurinë e jetesës, jo për sigurinë se duash fizike apo se ka probleme të tilla, por sigurinë në lidhje me jetëzgjatësinë dhe gjithë shërbimet që kërkon një individ në atë qetësinë që kërkon një individ gjatë gjithë jetës. Shëndet, arsim. Po. Oportunitete për fëmijët, oportunitete për veten, oportunitete për familjen, ke parasysh aftësinë për të ngritur nga niveli ku je në një nivel më lart, ke parasysh. Ato gjitha bëjnë një kompetim edhe Shqipëria do kam përshtypjen në basen nuk jam unë që do të flasë për këtë, po Shqipëria do ketë gjithmonë probleme sepse jemi vend i vogël, jemi 3 milionë shqiptarë sa mund të jemi ne. Detyrimisht mundësitë ekonomike janë gjithë do janë gjithmonë të limituara, mundësia për përparuar do jetë gjithmonë e limituar, edhe bën kuptim që neve ato hapa që hedhim ti hedhim për te vetvetes, për te kufijve të Shqipërisë apo për te kufijve të Kosovës. Por kur hedhim ato hapa aq larg sa kemi hedhur disa për ne që ikëm në Amerikë, janë hapat vështirë sepse nuk kthehen dot pasaj sakrifica për të kthyer ai në momentin që ke investuar për jetën tënde ashtu siç kemi investuar ne bëhet shumë e komplikuar, ai kthimi bëhet i komplikuar. Edhe nga një herë gjithë shkojmë me atë 4 vjeçarin e parë ka përshtypjen që gjithë përjetojmë të njëjtën ëndër ose realitet që është do ke të rritëm mbarë shkollën dhe pastaj do kthehem. Edhe pastaj shtohet me 4 vjeçar derisa zbehet fare sepse hyn realiteti i jetës. Për shembull vajzat e mia normalisht un kam dy vajza i kam ndan bën 7 vjeç për pak. Ato dashur pa dashur janë rritur janë lindur në Amerikë, po rritën në Amerikë, shqipen e kanë me pikatore, me kesa arbëreshët, kështu që bëhet ajo realiteti bëhet pak e komplikuar. Shu. Ata që kthehen janë me vërtet tregojnë me të vërtet një forci shpirtërore, mendore të jashtëzakonshme, sepse sakrifikojnë shumë, lënë shumë brapa në mënyrë që të kthehen këtu për të kontribuar çfarë do që dihet kontributi i tyre, kështu që ato janë për të admiruar. Takon një njerëz që janë kthyer? Po, shiko, shembulli im gjithmonë sepse jemi rritur në një lagje ky ai Erjon Veliaj. Unë Erjon Veliaj të ndrejtë nuk e njoh personalisht. Ose të faktë se mbaj mund personalisht. Po e kam, edhe kemi qenë prindrit një feshim me prindit e ti, edhe kanë qenë se tu është palat dhe kemi pasur për balë njëri tjetërit. Bajroni ka jetuar këtu? Kemi një Gramena. A, më falë. Edhe ati e ka qenë në mishë një gjithashtu. Po edhe ati se kam njohur, kjo përsu shtjesht kemi pasur në gjithë dushë. Ka qenë në mishë gjithë për shkollimin. Për mua ai është shembulli. Pa kënë si ka që mendon për Jonin, pa kënë si ka që mendon për një dhe qa bënë me politikën, unë jam aqë larkë sa që s'kam afsi të analizoj dhe dua. Por, realiteti bazë është që ajo loj sakrifica të lësh shkollën, oportunitetet që tje pa Amerika, tje, që janë dashër pa dashër, pa fundë janë thjeshta. Thjesht kërkojnë, s'kërkojnë as pun nga njëherë, kërkojnë thjesht prezencë, afsi që t'i rish korrekt, asaj rrugës tënde. Dikur si e Erjoni, që lëdë gjithë shka mbrapa, për t'ardhur këtu, ai akt është për të admiruar. Është nuk është e kollajt që ta rjetë. Që ne që jemi atje, me gjithë dëshirat tona, nuk e kemi bërë të sakrificë. Kemi aftësi ta vlerësojmë atë që ka bërë Erjoni. Edhe, jo vetëm Erjoni, shumë e shumë tjerë, po të japë atë si shëmbullin, si do është shëmbullin... Shëmbullin, në fakt, aji është shëmbulli që mua s'më kështë shkuar mëndit a bëja këtë analizë që ju bëtë, se ne e shojmë këtu, Lalieri, Latifiku, e shajnë, e bëjnë, e pëqenë, e duan. Po që se si a i ka një proces në për cilin ka kaluar, i cili tani ka një fytyrë, Tirana. Absolutisht, edhe, dhe, shkjo, që po të thosha, për opinionin tim, gjithë ne që jemi përshumë, kush do në Amerikë, nga natyra si shkruar sistemi në vënd, ka afsin që me punë, të jetë si për para. Gjithë kemi jetë që për parë në profesionet tona, në bizneset tona, gjithë shqiptarët, gjithë flasë për shqiptarët tanë, se në mos në zonën time, po ku do në marë Amerikën. Kanë pasur rafësit e që për parë, pëse se vetëm punë kërkonë, dhe momentin që dalim këtu tënë, që këtë dalim ati dhe jemi të balafaquar me jetën dhe me ato konditat në vënd që kemi në Amerikë, për shumë duke forë specifikisht për Amerikën, detyrimisht i detyruar që do prodosh, do japësh, do i kushtohesh profesionit të në bizneset tënë, dhe do arrish diçka, është e pavitushme. Erjoni në fjalë, është këthyre dhe punën e ti shikon gjithë vëndi, dashur pa dashur. Unë zdi të temë shumë lidhje me Shqipërinë, po ditë të për Tiranën. Në dryshe kam lënë në 2005-ën, në dryshe e gjithë sotë. Në 2005-ën Tirana ishe në duke si kjo puna e se baltës këtu, në gjithë do qoshe. Sot a ishe realitetë shumë dryshe. Tirana është zhvillimi normalisht është total. Si që thamë përpara, këtu, në këtë zonë ku jemi ne, në këtë studio ku jemi ne sot, unë dilja me gjyshin tim, që shkoni mirë në rrugën për ke botaniku, dhe gjyshin im blithë, nuk e di që shamë blithë, ca blithë lullë për gjyshin, nuk e di që a bënd të këtu, ke përësushur e shumë, se ishi vetëm fusha.
ndërsa sot ky është qytet mbetet sa që unë mbarruan. Dola edhe shpinë time që e kam edhe e gjeja sa 12 dinar, por nuk gjeja dot shpinë. Ato janë edhe në çdo qoshe është asfaltuar, rregulluar. Okej, ato duken si gjëra të vogla, por për shkak të dikoj që po flasim një zhvillim të një vendi që është 3 milion njerëz, që ka ekonominë shumë të vogël, nuk ka vend për ekonomi. Janë gjithsesi arritje që mbase kur janë në vend nuk i shikon sepse të dalon syri problemet, por kur vjen nga jashtë masi fare periudhë kohore shikon edhe shumë përmirësimet. Po, më bukur kjo. Në fakt sepse ti shikon e para i shikon sepse ato nuk prekin direkt jetën tënde, ti jeton diku tjetër, por edhe këtu ne prandaj shohim problemet, edhe problemet. Nuk arrim të shohim atë që është e bukur ose atë që ka ndryshuar, por edhe njeriu që është pas, sepse patjetër Belia i ynte personazhet të pëlqyer apo të sulmuar pafund dhe askush të bën këtë analizën, ore ai la njët që mund të ishte shumë e mirë. Ja, tani mund të intervistoja atë duke folur për një zyrë që mund të kishte në... Po, ai mund të isha, ai mund të isha avokati dhe isha unë Erion Velie. Por sakrificat që bëri ai në jetë ishin të tilla që japin atë lloj rezultate. Sakrificat e mia gjithsesi janë të limituara në bazë të jetës që kam atje. Tani unë jetoj shumë mirë. Unë mbas jetoj më mirë se çfarë jetoni Erioni. Por produkti i punës tim është më i dallueshëm se produkti i punës time. Edhe për mendimin tim ajo ka vlerë, vlera e punës që bën dikur si Erioni dhe gjithë ata që janë kthyer, sepse un kam pasur miq të tjerë për shkak që janë kthyer këtu gjithashtu. Produkti i punës tyre ka vlerë, dhe ajo ka vlerë për gjithë vendin, jo thjesht për vetveten dhe për familjen. Edhe un kam njerëz që janë kthyer, edhe kur janë kthyer edhe un jam çuditur kaq shumë, por jam e lumtur që ata janë kthyer. Absolutisht. Ndërkohë diçka tjetër përsëri që mësova është që ju jeni i përfshirë të njëjtën politike në Amerikë. Është shumë interesante. Po, ato në qytet unë jam pjesë e Partisë Demokratike atje që normalisht funksionon pak ndryshe nga partitë këtona këtu. Është ngjashme me Partisë Demokratike, është ngjashme me partitë. Por unë jam i ndërfutur në ato rrjete, jam ke Partia Demokratike zonës tonë që jeta politike atje ndryshimisht aktive, mbase jo aq aktive sa është jeta politike. Si është jeta politike aty vërtet? Si funksionon me zona? Unë nuk e di, unë gjithmonë intervistoj politikan, por nuk e di si funksionon jeta politike, as në Shqipëri as jashtë, po për shembull ti shikon gjithmonë fytyrën kryesore, shikon Clintonin. Po. Imazhi një epoke, imazhi i majtës. Tani shikon Joe Biden apo Harris, apo Hillary, apo Obama-n. Shikoni imazhin, po si është poshtë? Është tamam, kishte një moment interesant se ishim këtu edhe kur erdhi ish presidenti. Por atje politika gjithashtu kudo kanë përshtyen, po së mos atje do ditë flas për Amerikën, është lokale, është vendore. Me të tjera hyn ke njësitë më të vogla dhe ne aty dashur pa dashur merremi në mënyrë individuale, me të tjera ku vjen koha e fushatave. Zdi të flasë për fushatën në Shqipëri, ose dhe në flasë në vjetë përgjithë për fushatën në Shqipëri, po jënë veçanti, po atje është derë-mderë, fëtyrë-mëftyrë, dhe dhe marrë zhvoltën në njërë individuale. Shkon i takon? Absolutisht. I takon personajë kërësorë, dhe më thënë, apo të qithë? Derë-mderë, familje për familje, shpi për shpi. Neve kemi lista tona, për shumë, që të dyja partitë, kanë listat e tyre të gjithë votuesve, sepse lista e votuesve është publike. Edhe kemi pasaj... Edhe dini ju kush është votuesi juaj, kush është jashtë. Gjithçka ashtu, se këtu që thon patronazhistët, e kemi dëgjuar për shkak. Po. Kjo ndërkohë është një vjedhje të dhënash apo është një... Atje është publike. Gjithçka është publike. Dhe në një farë mënyrë ne kemi për shkak kemi çdo shtet ka tyre, por shteti jon ka një person ke një universitet ku punon ose ime, por ka një profesor që filloi mbledhje të dhënave lidhje me votuesit para 20 vjetësh. Dhe e kërkuar një sistem ku që gjitha të dyja partitë e blejnë atë sistemin dhe gjejnë me përqindje çfarë sa lartë është mundësia ku dikush mund të jetë demokrat kundrejt republikan. Do të thonë është publike, bindja e tij është publike. Ai e pranon publikisht, ai është tek lista e demokratëve. Është edhe më interesante se aq, dhe ajo është vërtet deri në një farpikë, por është edhe më interesante se aq. Mënyra se si e bëjnë një pjesë analizës që bëhet është jo thjesht që është bindje publike, por thjesht në bazë të çfarë emisione shikon ti në Netflix, çfarë merr në Amazon. Bëhet një grupim me gjithë informacionin. Ka nevojë ta thotë ai se thjesht. Kështu që ne ndjekim përqindjet, në bazë përqindjeve shkojmë trokasim në përdyer. Shumë e bukur, në fakt tani zgjidhja për të kuptuar çfarë je ti është shumë më ndryshëm. Kujtoj gjithmonë një film kur një regjisor i famshëm amerikan në kohën e gjudhëtisë kundër komunizmit, po praktikisht po abandonoi dhe po futoi edhe në burg. Dhe vajza e tij e vogël i thotë: "Ba, ti je komunist, do ndodhen gjëra të këqija." I thot ai, me sa duket, po. "Po, unë i tha, jam komunist."
Ai e pa dhe tham, ti në qofse ke një bukë, tha, dhe një tjetër s'poha, ti do ndaje me atë? Po, atëri komuniste. Dhe këshu i ndaje gjëra, qa ishe dhe qa ndije dhe qa mendoje. Ta ndika të mirë më detaj, s'presi në astja përsh bukën, që e dim parë se ta ndashe dhe ndashe apo jo. Ti e i majtë apo i djathë, ti e demokratë apo jo. Dhe më thënë, shumë shqiptarë janë me partitin demokratike, apo ishin, sepse krua ideja që ishin me Trumpin? Êshtë, ishe shumë, nuk e ishe interesant. Në fakt, kur jeton atje, ne vëna duke dhe që ditëshme, po kur jeton në vënd pasaj fillojnë prioritetet ndahen, nuk është se vjen, mendon që jemi gjithë shqiptare dhe kemi një synim unik se mos duhet që jemi gjithë emigrantë apo në diaspor, por realiteti është që fillojnë ndahen, ndyzojnë ato opinionet dhe qarë rëndësishme nga zgjedhja elektorale, në zgjedhja elektorale ndryshon, detyrimisht edhe opinionet në lidhje me këdo mbështesësh nga politikanët e momentit ndryshojnë. Trumpi kishte shumë shqiptar me thënë drejtën, edhe ishte pak e çuditshme për opinionin tim modest, ishte pak e çuditshme, gjithsesi kishte shumë mbështetje nga shqiptarët tanë, është vërtet. Si argumentoni, çfarë thoshin? Që ai ishte, ne jemi si ai, ne ja dalim, ai ja doli, ne dalim. Nuk ka kampushtive ndryshim më të madh mes dikujt si presidenti Trump dhe pak rëndësi ka kjo shqiptarë do zgjidhë që jenë emigracion. Ajo, ndarja e hendeku me së dyve palve, është tuar që është gjigant, është tjesh modest. Por, nuk e di mbas ishe mënyrë e komunikimit. Ajo, dashur pa dashur, komunikojnë një mënyrë tjilë që gjeti edhe gjuën bazë në gjithë kompetive, shqiptarë të tampo, po edhe nërmërlisht shumë tjerve. Edhe i dha zë minimalisht asaj një pakicet konsiderushme, që pasaj përdori si basë për të edhe ato hapët dhe më teqme. Edhe ka përshqimin që edhe brënda komunitetit tonë ka pasur një ndër efekt. Komunitetit jonë atje është interesant, sepse nga që janë të predispozuar të punojnë në mënyrë ekstreme, të arrin gjëra që kanë arritur një jetë, që janë mërëtet konsiderushme, në përrydhe shumë të shkurtra prej punës tyre, dedikimit që kanë drejt punës, profesionit, biznesit, në të tash. Mendojnë dhe ecim e opinionin nga i herë që thjesht punosh, ka afsitarisht gjithë shka. Dhe kushdo që punon, ka afsitarisht gjithë shka. Realitetet në Amerikë, ashtu si kundur në gjithdo vënd tjetër botës, janë më të komplikuar asa aqë. Edhe po të janë realizosh thjesht në atë mënyrë të përcito, asë i dikur si presidenti Trump bën kuptim. Por në momenti pasaj që në qësë dhe thelosh pak analizën, në basa arrinë konvizionet tjera. Disa për neshë kemi arritur në konvizionet tjera, shpërësajmë që duke të kitur për dyrë, do kapim sa më shumë që tjetë ata shqiptarët tanë që tjetë e mundur. Në thënë tani fillojnë prapë, do këtë prapë zjeti kështë ka fluar puna. Po, ka fluar puna. Po, ja më të regon pak, si punon ti? Po, në momenti, në shumë, në qytetin tonë, ne kemi në atë është organizata bazë partisë demokratike. Edhe ajo fillon, ka filluar, në gjithë parë që bëmë është nëzorë gjithë kandidatët lokalë. Pasaj nga ato lokal që janë bazë qytetit. Pasaj bëhet ajo ekvivalenti që kemi në që janë ato counties, janë ekvivalenti bashkisë, përshonë si të flasim bashkinë e Tiranës që nuk është thjesht qytetit, po të atë më të Zberishti, Vora, më të tash. Fillojnë kandidatët për ato, në zidhen në një farmire piketohen gjithë kandidatët për gjdo rangët politikës, dhe pasaj fillon puna në një farmire më bledhim informacionet, aty bëhet shumë edhe ngritje fondesh, një pjesë konsiderueshme e punës që bëhet për ngritje fondeve, absolutisht, është nevojshme, edhe flasim minimalisht, shumë me logaritë tonë është në minimalisht dhe të rëgjë është paktën $3 për gjdo vot në zgjedhje lokale. Ajo do të thotë që në fund fare arrin në shqip, flasim për në qytetë ndaja, për... Që në shqipra është arrin në? Maramon se në fund fare. Tari këto lokalet janë vogla, flasim, okej, 20-30.000 dolar, 20.000 dolar, diçka tjilë. Por në samë shumë pasaj me gjdo rang që rritet, rritet i shtot nga i zero nga i herë. Shtonë zerot. Edhe bëtë pak e komplikuar. Po, ato është punë interesante, ajse është punë me vlerës edhe punë interesante ditë ashtu. Shqy që neve fillojmë në ndimin e kandidatëve, zinë e kandidatëve, ndimin e kandidatëve, rritin, ngrejmë të fondet në lidhje me punë, dhe pasaj kandidatët vetë së bashkë me partin, fillojnë kanalizimin e fondeve në lidhje me komunikimin me publikon. Si është komunikimi me publiku ndryshe nga këtu për shumë? Si që ndryshojnë aty? Aty, duke qënë se si përfaqja është shumë e gjërë, shpërhapja është totale. Në ditë temë si bëhet, ka përshqytë në Tiranë, që është postë si qëmë neve në basë nuk bënë kuptim. Me mesajë, me këto... Nuk e ti për shumë kur me erdi një mesaj nga Belind Kliqi, më duke shumë si që është Irak, se a e mërzitur, tani do zhjitë kamë, a e mërzitur edhe, ja mërzitur, që të mërzitë është ti, do shta mënyra
ishte e duhur apo mesazhi i gabuar. Edhe ato janë kanë përshtypjen që don ja çaj hallin sepse nuk janë thjeshta. Nuk janë thjeshta dhe do të gjesh gjithë do gjen dashur pa dashur mundohemi të gjejmë ato të mesme të përgjithshme në mënyrë që të komunikosh me brenda për brenda një grupi specifik. Të marrësh rezultatin maksimal brenda për brenda me shifra shumë të limituara dollarësh, se sa do sa të kemi. Është më pak për rezultatin. Është më të madh. Edhe ajo nuk është kjo. Po atë mënyrë se bëjnë aty që dërgojmë kartolina. Është akoma me jo akoma, po është me kartolina, ka filluar mesazhet pafund, po ato. Kartolina të ngjashme. Për shembull, edhe komshiut më vjen njëta kartolinë. Po. Parfitro, sa i nam vjen që se kur duket sikur të drejtohet ty, ti më ndryshe. Është ndryshe, ke merr vëmendje, po parfitro që po aty kemë po ti ruash kartolina që vin gjatë sezonit politik. Është vëllime të tëra. Unë është një vëllim kartolinash. Po për zonën është. Nga politikanët e zonës. Pa fund. Sa ashtu do ideja bazë që kemi në politikë, për shembull, është që duhet 7 kontakte me individin në mënyrë që t'ia fitosh votën, ta çosh nga 0 votë për ty ke 1 votë për ty. Ta takosh 7 herë. Da prekësh do ta kontaktosh 7 herë në 7 mënyra pa kërcësi ka çfarë. Në teta e mendon se po e gjuan. Ka mos i dhëmë para sa aq. Aty është populli i ftohtë që ju duhet të falni të gjallë shkureshje, nuk e di. Shumë, po politika është vërtet një art shumë i bukur. Më thënë, me ndonë të përfshirësh më shumë se kaqë në politikë. Po, një interesuar. Absolutisht. Është e mundur kjo? Urdhëro? Është e mundur kjo? Mund të ndodhe? Absolutisht. Nuk ka diçka që duhen njerëzit e duhur të të ndihmojnë, të të përkrajnë, të të paguajnë, edhe të paguajnë. Është vërtet, është vërtet. Ja, është vërtet. Por është interesante, sa të bisedë bëjmë shpesh. Shqiptarët tan në flasë për Amerikë specifikisht, kanë në përmërë depërtuar në çdo aspekt jetës profesionale, në çdo aspekt jetës vëndit, në biznes, profesionale, kudo. Politika është ajo që edhepse neve kemi thuash pak a shumë kemi një gjak, kemi komplet të prirur ndaj saj, ajo është një nga ato që kemi ca përparësira, në kemi disa veta, është një shqiptar në New York që është zgjedhur, jam munduar shumë, por nuk kemi arritur në një farë të bëjmë depërtimin në duhur që duhet në politikë. Ajo është hapi tjetër, sepse është e nevojshme. Po jemi në atë hap, jemi drejta të hapi. Absolutisht. Edhe ajo është e nevojshme, një farë mënyrë është e nevojshme për edhe për vetë shqiptarë që kemi atje, çdo shqiptar. Edhe për këtu që marrëdhëniet e kalojnë në mënyrë, edhe pse mua më duket sikur nëpërmjet Ramës është krijuar një lloj ure që nuk ka qenë. Është vërtet. Ndihet kjo apo është perceptimi ynë? Jo, shiko, perceptimi gjithmonë do jetë më i madh këtu në vend këtu se sa do ishte në Amerikë, po realiteti është, okay, edhe pse tani Clinton është president. Edhe në base, nuk do të fokusohemi aq shumë në të kaluarën, sa do të fokusohemi në të ardhmen. Vetë investimi duhet të jetë ke ata që po fillojnë karrierën politike sot, kundrejt atyre që kanë qenë dikush më parë. Gjithsesi, për vendet e vogla kjo nuk është akollajt, është e vështirë. Detyrimisht investimi në politikë duhet të jetë total. Atë që ka bërë, për shkak që ky kryeminist ka bërë duke sjellë këtë ish president, ajo është vlerë net pozitive, s'ka si gjithë keqëherë për kundrazi, kështu që janë gjithë hapat e nevojshme. Në qofë se nga ajo, nga një uthim kemi fituar, se duash një vot, nga ajo uthim kemi bërë një mik, a ishe një mik më shumë nga s'kishim dhja. Një mik më shumë. Pavarësisht e investimi duhet jetë ata që po bëjnë tani. Absolutisht. Janë në rrugën për ta. Është nevojshme që të fokusohemi këta që janë në dalje sipër. Në një farë pikë, unë besoj që jo, ne jemi populli i vogël. E po në dalje si për tani ju bëjtë, ne do merrni prapë. Ne tani investojmë te bajt. Jo, mbas edhe ato duhet ta dash edhe me ato investim sa është pak më moshuar nga ç'duhet. Ne jemi populli i vogël. Dhe gri populli i vogël, për shkakun e shikoj me atë kënd vështrimin tim, si individ sirenis, e shikoj që don jemi populli i vogël, po don këta që kemi në kryet vendit, mirë keq, pa kërcika, janë njerëz të arritur, janë njerëz jo të vegjël, përkundrazi. Ande nga viju, se normalisht aqë sa jam shqiptar, dhe të rëmishë jam aqë edhe jam edhe Amerikan dhe një farë pike. Ne në Amerikë jemi populli madhë, por nuk jam i sigur që ata lider e udhëheqësit e Amerikës janë njerës të mëdhej për kundrasi. Shqy që fakti që kemi një farë prioriteti, ke këta individ që kemi këtu, duhet i përdore, ose duhet përdore me dhe shqyqërzodit që i kemi dhe që janë dhe që hedhin këto loj hapash, që një farë mërë të kryenë ato oportunitetet për të ardhmen. Nuk do kishtë mundësi tjetar për vendimit tim, janë të nevojshme. Ndërko, për deri sa ti ke këtë mardëni me partinë demokratike ku dëshiron të bësh karierë, me do mëndë janë Shqipëri ke po këtë
lidhje me të majtën apo nuk ke komunikim? Jo, them drejtë, okay. Nuk kam pasur ndonjëherë dën sepse ai si thua Hendeku i Atlantikut është pak më i gjerë nga ç'duhet. Edhe... Nga që fole pozitivisht për Velien. Po, absolutisht. Thjesht për personin, jo për socialistin. Absolutisht. S'di nuk do diet të analizoja, që pse është fatkeqësisht jam aq i hikur sa që s'do diet analizoja. Por për atë si person, thash, përmend Erionin sepse Erioni ka qenë shembull më i afërt që edhe pse se njoh personalisht. Absolutisht, e brezit tim. Edhe në një farë mënyrë logjikoj në mënyrë individuale, analizoj ato hapat që ka hedhur ai si person. Dhe hapat e tij janë absolutisht pozitive dhe janë sakrificë e skajshme, e teshme, është përtej gjithë normave. Në mënyrë që të lësh diçka një jetë aq komode sa që jetojmë në Amerikë, dhe të kthehesh këtu në mënyrë që të bësh ato çatë unë mbaj mend Erionin në gjatë parë që mbaj mend që vinte ato gjeneratorët që bënte zhurmë përpara Partisë Demokratike, nuk e di çam se më mendoj çfarë bën. Socialistë. Socialistë. Vinte socialistë. Se shikon ti. Shikon si ndryshojnë gjërat, jo vetëm votuesit ndryshojnë, po ndryshojnë edhe për gazet politike. Ja vinte nanos. Ja, ah, okay. Ja, më çatë, po ajo është për dikë, ja, unë ditë, jam në stash tjetër njëtë, mase, po, në atë kohë që të mendoja unë që do, okay, do marrë, do shkëm Shqipëri, do kryem një grupë, si që kërkoj grupën e tia, që kërkoj në levizin mjafta që a ishte, dishe pa imaginushme, pa e bërja të sakrificë, a e meriton të vlerësohet për atë sakrificë. Kënë nërko po bëjë masterin? Absolutisht. Je prioritet tjetës, ke përësysh? Je tjetër prioritet tjetës. Shumë e bukur kjo. Dhe mua përndaj më përqen shumë kur komunikoj me ju, sepse më kryon mundësin që të shikoj dhe unë gjëra ndryshe të analizoj. Dhe në gjithë smarë të një me ju, më qonë një analizë tjetër. Të nevojshme po dhe pozitive, sepse ne jemi shumë të ngarkuar me inate, me mlethe, të tipit, po pse tip, pse jo unë, se jemi pak, jemi e shofim tjetërin shu afur, u bërë ati. U bërë ati. Nërko po, u bëj, sepse ishte aty, nërko që ti isha duke sharë një tjetër. Nevoja për të sharë është e jashtëzakonshme, që është një energji e çuar dëm, është një ujë çuar dëm që nuk të çon energji, si më thënë, do duhet të kanalizonim gjithë këtë pasion që kemi për të zënë me njëri tjetrin. Ka përshtypje që ke shumë të drejtë në lidhje me faktin që nduaj që është vend i vogël, i njohim që të gjithë në mënyrë individuale dhe personale, ashtu sikur se unë që kam 26 vjet i ikur, e njoh Erion Veliaj në farë mënyre, do jam një hap larg Erion Veliaj, ke përsosh. Jam po të bëj 7 pyetje dal kushërimi Edi Ramën. Nuk kupton çfarë them? Atje po ka të ngjarë, në fakt se Vlora Tirana ka të ngjarë, po. Por atje janë distancat janë ndaja, është popull shumë i madh, vjen nga çdo qoshe e globit. Për të përbërë një Amerikë, edhe këto zbehen humbin, edhe nivellet shtresat e shtetit në gjdo aspekt shtetit, qeverisë federale, qeverisë shtetërore, qeverisë lokale, janë aq të, janë si ato të perandorisë romake, që ka aq nivele, nga momenti që dilje nga dera shtëpisë për perandorinë romake, fillonin gjithë organizatat në çdo qoshe ku ishte angazhuar në mënyrë totale, kështu e kemi edhe atje. Ajo në çfarë mënyre zbeh atë marrëdhënie që kemi me personin që është në krye. Këtu atë e kemi të pamundur. Personi që është në krye, në çfarë unë gjë që më bën përshtypje për shkakun sot e kësaj dite, kur shikoj dikë që ecën me makina këta si janë nuk isha kryeministri, por pash nuk e di kush ishte, nuk e di çfarë ministri, çfarë drejtori ishte që ecën me 3-4 makina bashkë me makina policisë të tash, ajo më bën përshtypje. Dhe kam përshtypjen se na bën përshtypje të gjithëve. Atje as ndodh. S'ta kap syrin ndonjëherë, sepse qyteti është i limituar, vetëm një president ecën me ato makina edhe ai kur ecën shkon në fluturon pas gjysmëore, janë gjëra që ta zbehin distanca, të zbeh këto problemet individuale. E drejtë, është distanca, do sa këtu. Është për ta kuptuar në fakt edhe largimin e njerëzve nga kjo logjik. Është vend i vogël për një karrierë të madhe. Pa. Dhe unë këta njerëzit që duan karrierën e madhe i kuptoj. Po nuk kuptoj këta që ikin që shesin këtu ke tregu dhe shkojnë shesin ke ai tregu tjetër. Nuk shesin atje, atje do pastrojnë tregun. Këta nuk i kuptoj unë. Dhe aty filloi mërzitem ose edhe njerëz të tjerë, për shembull ishte një zonjë që dhan intervistë pyesin a do rikthesh në politikë? Jo në këtë politikë, thoshte ajo. Rregullojeni çikju se po kthehem unë. Ajo ndërkohë gjithë me botox. Këto nuk, këto janë tepër, janë tepër. Sekondo nuk kuptoj në media, për shembull unë të mos isha unë do e vija titullin për klikime. Flet kushëriri Edi Ramës. Ti s'do e kuptoj që ishte intervista jote. As do shikoj fare. Po për mua kërën si klikimi. Ndërsa unë rritë të dëgjoj, unë rritë marrë knajsi për besedetës me ty dhe vë një titull korekt, nuk marrë klikimet të shmëndura. Por a jam këtu për të dëgjuar, që ti të vish. Faleminderit, rrofshë. Fort. Kështu është ndryshimi i gjërave, domethënë me cilën duhet të mësohesh. Po, se cili që në vendin e vet në jetë, edhe shumë këshilla nuk ka, i ka ti e bëj këtë.
Ti nuk e dije, ose prindrit e tu për shumë, kur rikthehen në kohë, çfarë thonë për atë momentin, për atë? Ja, kam përshtypjen që nuk e di, unë shikoj pikë parë shikoj aspektin tim, unë kam vajza të tash, kam vajza 7 vjeç. Vajzat e mia 17 vjeç, po toshin mbase sot që okay, do ikin emigracion, unë do ikin kin tani. Ose është më po, është më ndryshe, më mirë atje, po do ishte kam përshtypjen për mua do ishte pa imagjinueshme. Jo se do mbeteshin ke ajo prerje ime me thënë që jo ti nuk do të shkosh përkundër se të gjithë kanë atë jetën e tyre dhe vendimarrjen e tyre, por vendimi që morën prindit tanë në atë moment reflekton të realitetin praktik shumë vështirë të Shqipërisë, që mbase ishte një realitet, shpresojmë që nuk do kthehesh më kurrë. Ka përshtypjen që edhe prindet e mi, ashtu sikur të gjithë prindet e asaj gjenerate, në një farë mënyrë dash pa dashur, aq sa janë aqsa janë mundohen nga ajo lloj vendim, nga ajo lloj vendimarrje që bën në atë moment, paqë nga ana tjetër shikojnë që jeta jon ka ecur me hapa shumë mira, që shikojnë arritje, shikojnë mirëqenie, shikojnë gjithë aspektet pozitive të jetës tonë, nuk kanë përshtypjen që nuk kanë një breng përkundrazi po. Morën vendimin e durë. Shiko, vendimi i durë për opinionin tim, po des vendimi i durë do ishte gjithsesi. Në një farë mënyrë si të hiqur nga ai moment, si të ndjetur këtu, don okay, më rregull dhe ishën, që të në agjente. Në atë moment, në basi ishe vështirë për prindit. Se ti s'do meri armën bashkojshë me... Po, pikërisht, ke zanin këtë shkoja. Ke zanin këtë shkoja. Shqy që nuk... Po, janë të vështira si vendimë. Pika e vazhdimësistë. Në të shtata kërëj frikën e vazhdimësistë. Po, faktikësisht, tani është rikëthyre për sëri. Njështë dhe kam prapë frikë për vazhdimësi, nuk e dinë si vazhdonë. Po, kam përshtypjen që dhe në Amerikë nuk e dinë si vazhdonë. Po, është... Në besoj se ju keni këtë qëtësin, është Biden e Edi Biden. Jo, absolutisht, jo. Lërëmë, do vitë Trumpi, do e zgjitë. Ja, absolutisht, jo. Shku që kjo është një qështë një ndërkomtare. Duhet vetëm të plezosh sa lajme, jo vetëm a i vrau këtë. Kjo është e gjitha. Dhe të dëgjosh sa intervistat tila. Sa intervistat tila. Po, unë jam e sigur që do ju intervistoj për sëri kur t'jeni në politikë. Unë ju shikoj. Unë jam... Jam parashikuese, e shikoj që ju do keni një karierë politike, kam kënaqësin që kjo të ndodhi. Them e shikoj sepse kam intervistuar njerëz në fillimet e karierës tyre, edhe Veliajn, kur me Gjeneratorët, edhe Raman, po edhe Elbashën, dhe kam parë edhe kam besuar që ata do vazhdojnë, dhe unë të diaspora shikoj këtë dëshirë në fakt, që jo vetëm të flasim bashkë, po edhe të zhvillohen atje, dhe pastaj të ne japin një dorë që të mos ngelemi më të vegjël. Ne nuk duhet të ngelemi më të vegjël si që jemi. Se nuk jemi, ne jemi se cili një mëndje kryuse. Absolutisht. Dhe është hapsira, na duhet një hapsirë më e madhe. Jam dakord 100%. Shumë faleminderit për këtë intervist. Dhe që gjithët kohë, latë pushimet erdhë në studio, nuk e bët në atë moment se teknikisht ju dukë shumë mirë dhe donit më të mirë në mundshme. Jam shumë e knaqur që erdhë. Kënaqësi ishte ime, është privilegj. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Isha me Renis Nushaj në intervist që më gëzoj. Her pas herë unë them u emocionova, ose u knaqa, ose në njërë edhe qaj, sepse unë jetoj me intervistat. Kjo është mënyra puna ime, unë kështu jetoj me intervistat që bëjmë bashkë, disa në Skype, disa në studio. Them më gëzoj, sepse shumë mundësin e një karierët mirë politike, një zhvillimi që kryon shëmbullin. Pastaj, nuk bëhet, u bërë ti, po përderisa ti e bërë, do e bëj dhe unë. Dhe kështu do marrim njëri tjetrin në një përmirësim të vazhdueshëm të mundësive tona për të jetuar më mirë. Subscribe Rutina Xhunga dhe Dritare Televizion, bëhu jehona një zëri të mirë, siç është zëri ynë. Faleminderit.